Një automjet është përfshirë nga flakët në qendër të qytetit të Korçës. Ngjarja ka ndodhur pranë shkollës Themistokli Gërmenji, duke shkaktuar panik te kalimtarët. Mjeti në pronësi të një efektivit të policisë ka marrë flakë teksa ishte në lëvizje. Pas hetimit, policia bëri të ditur se djegja ka qenë aksidentale për shkak të rrjedhjes së gazit. Për fat mirë, drejtuesi i mjetit nuk ka pasur asnjë dëmtim.